Falënderimet i takojnë Zotit të gjithësisë. Pranoni përshëndetjet e mia kudo që jeni. Ndalu një moment. Merre një frymëmarrje të thellë dhe nxjerre ngadalë. Ky është çasti yt. Bota jashtë mund të presë. Sot ti bëre më të mirën tënde. Edhe nëse mendon se nuk ishte mjaftueshëm. Ti mbijetove, ti mësove. Dhe tani është koha të dorëzohesh te qetësia. Gjumi nuk është thjesht pushim fizik, është një akt vetëbesimi. Kur ti po i mbyll sytë, ti po i thua Zotit, unë i besoj procesit. Imagjino sikur çdo shqetësim i sotëm është një gjethe që bie në lumë. Shikoje si largohet e merr uji me vete. Gjeje një gjë të vetme, sado të vogël, që të bëri të buzëqeshësh sot. Mbaje atë ndjenjë në zemër. Përsërit pas meje në heshtje, por me zemër. Unë jam në paqe. Trupi im po shërohet. Rigjenerohet çdo qelizë. Mendja ime po qetësohet. Unë jam e sigurt, e mbështetur, e udhëzuar nga Zoti fuqiplotë. Lejoje veten të zhytesh në këtë jastëk paqeje. Ti nuk po humb kohë duke fjetur. Ti po mbledh dritë për nesër. Tani le të udhëtojmë drejt agimit. Imagjino veten duke u zgjuar nesër herët. Dielli nuk lind vetëm për botën, ai lind edhe për ty. Nesër nuk është thjesht një ditë tjetër, është një mundësi e papërsëritshme për të shkruar një kapitull të ri. Kur sytë e tu të hapen, mos kërko telefonin, kërko forcën brenda teje. Ti ke brenda teje një burim të pashtershëm energjie që pret të kanalizohet. Nesër do të ecësh me kokën lart dhe me këmbët në tokë. Do të flasësh me mirësi, por me autoritet. Do të punosh me pasion, sepse e di se çdo hap të afron te versioni yt më i lartë. Tani, kthehu te rrahjet e zemrës tënde. Ndjeje këtë fuqi që rrjedh nëpër venat tuaja. Ti je një qenie e jashtëzakonshme, e aftë për të gjetur paqen në mes të stuhisë dhe dritën në mes të errësirës. Sonte, thuaj edhe këto pohime. Sonte unë lëshoj çdo gjë që nuk i shërben rritjes time dhe zgjedh paqen si mbrojtjen time. Trupi im po rimbushet me energji hyjnore, ndërsa mendja ime po përgatitet për fitore të reja. Unë jam arkitekti i realitetit tim. Nesër do të ndërtoj një jetë dhe një ditë plot bollëk dhe mundësi të reja. Çdo sfidë që më pret nesër do të përballet me versionin tim më të fortë, më të butë, më të urtë dhe më të qetë. Unë jam mjaftueshëm. Unë kam fuqi dhe jeta punon gjithmonë në favorin tim. Zemra ime është mirënjohëse Zotit fuqiplotë, çdo gjë që e kam dhe për çdo gjë që rrjedh në jetën time. Sonte Flej në gjumë të thellë dhe të ëmbël. Dhe nesër, nesër zgjohu dhe tregoji botës se kush je vërtet. Bota ka nevojë për dritën tënde. Natën e mirë dhe gjumë të ëmbël, shpirt i bekuar, shihemi në dritën e mëngjesit.